certifikuar ose të paçertifikuar. No, mandatin e parë ata kryetarët e bashkive. Përgjithsisht në një gjuhë diplomatike i Odirit certifikon, le të themin, bën një pasqyrë, një panoramë të se çfarë ka ndodhur dhe vë gishtin te problematikat. Sa më shumë të jenë problematikat, sa më të rënda të jenë problematikat, aq më të ulët në teori e kanë notën proces zgjedhor. Tani kemi parë një gjuhë shumë të ashpër, jo vetëm në atë raportin, në deklaratën mbas procesit zgjedhor, jo vetëm në komentin që i bëri deklaratës vetë ambasadora Glover, kur dy herë përsëriti një gjuhë aspak diplomatike që hiqni dorë nga manipulimi i procesit zgjedhor. Hiqni dorë nga manipulimi i procesit zgjedhor. Kur vetë Odiri Erin konstaton me 32 vëzhgues afat gjatë çka dhe me 100 tjerë që erdhën afat shkurtër, shitblerjen e votës me anë të atyre vëzhguesve të vet, votimi familjar, patronazhistët, përdorimin e administratës, mungesën e kohës televizive, për çmimin total të çfarë do lloj rregulli të fushatës, duke filluar që nga reklamat dhe nga banerat që u vendosën mbushën veshën gjithë Shqipërinë për qindra mijëra euro pas një kriter dhe nthyerje edhe të vendimit të komisionerit, dhe vetë kjo polici politike nuk guxonte as të vente pranë, jo të zbatonte urdhën e KGJ-s për të hequr, kur i shef gjitha kjo panoramë, sigurisht një baner në mur, s'ka pas as një baner në mur. Gjitha kanë qenë në vendet ku duhet. Nuk janë vendet ku duhen, më ska, kanë ndryshuar, dëgjoj, kanë ndryshuar ligjin Ervin, që kur kanë donë, kanë ndryshuar ligjin. Jo, s'ka më as flamuri. Jo, mëri kanë ndryshuar ligjin, nuk vendosen as atje. As atje nuk vendosen. Sepse ka një rregull ligji që brenda njësive bashkiake kryetari i bashkisë duhet të caktoj vendet për kace në kushte të barabarta midis forcave politike që garojnë, jo 100% Partia Socialiste, nuk kishte caktuar, s'kishte caktuar si vend. Nuk ka caktuar dhe sot e kësaj dite, kryetari i bashkisë vetë kandidat nuk kishte. Kryetari i bashkisë vetë kandidat nuk ka përcaktuar. Po më vjen mirë që e ke parë Belindin. Inshallah dhe e ke dëgjuar, inshallah dhe e ke dëgjuar. Kishte minorancë me. Inshallah dhe e ke dëgjuar. Ose ka lënë për ditë. Tani inshallah dhe e ke dëgjuar. Partia e Liberit kishte nëse kryetari i bashkisë e refuzon dhe përçmon kaq shumë që as formalisht nuk e ka bërë atë ushtrim. Në qofë se policia e majorancës, policia e Diramës, që shkoj arestoj kandidatin me vrull dhe me entuziasm të madhë, vetëm 2 ditë para procesit zgjedhor, do të denjon të zbaton të urdhrin e komisionerit të zgjedhe, që 2 javë para përfundimit të fushatës i kështë urdhruar, heqjen totale,